الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على نبينا المجتبى وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا أما بعد E falendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për të mirat që na i ka dhënë. Falendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për muajin e Ramazanit që na mundsoi të arrijmë e në këto 10 ditë e fundit të frymojmë, ku shpresojmë të takohemi me natën e Kadrit, natë në të cilën Allahu pranon lutjet tona, pranon dëshirat tona dhe lutim Allahun azza wa jall që Allahu të na jap sukses dhe bereqet në këto net që po i kalojmë. Atë që udhëzon Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka kush që e humb dhe atë që e humb Allahu azza wa jall nuk ka kush që e drejton dhe udhëzon pos dëshira dhe mëshira e plotë Allahu subhanahu wa ta'ala. Lavdrimet dhe përshëndetje tona për zemër të ja dërgojmë Muhammed Mustafas, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe atyre që hapërojnë dhe ndjekin sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e kiametit. Lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahun të na mundson të na qartësohen sendet e vërteta dhe të jemi pasues dhe bartës i veprave dhe fjalëve të vërteta deri në frymën e fundit dhe të na mundson Allahu azza wa jall që të na qartësohen sendet e pavërteta, sendet që janë që nuk janë përputhshmëri me rregullat dhe parimet e Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit alayhis salam dhe lusim Allahun që të na mundson të jemi larg atyre veprave dhe fjalëve që nuk i don Allahu dhe pejgamberi alayhis salam deri në frymën e fundit. Vëllezër të nderuar, pasi që jemi në ditën e 26, pra tash vetëm se fillon nata e 27, ashtu sikur sa është bën zakon dhe traditë në vendet tona edhe në gjithë vendet tjera të botës, duke shpresuar se kjo natë do të jetë nata e Kadrit, pra unë lut Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na mundson që në këtë natë, nëse është nata e Kadrit, Allahu të na i pranon lutjet, të kemi të pranojmë këtë natë me zemër gjerësi, të pranojmë këtë natë me ibadet, të pranojmë këtë natë me fjalë të mira, të pranojmë këtë natë me çdo vepër dhe fjalë që është i kënaqur Allahu subhanahu wa ta'ala. Është interesant se Allahu me ligjin e tij të plotë dhe të drejtë gjitha krijesat nuk i ka vëndu me një derexhe, me një shkallë, me një kategori, por çdo krijesës ja ka dhënë vendin e vet, saqë disa prej disave i ka mbivlerësu. Për shembull, nëse e shohim qiellin, Allahu e ka mbivlerësu nga toka. Nëse e shohim diellin edhe hanën, hana merr dritën prej diellit, kurse diellin e ka vlerësu dhe mbivlerësu, domethën prej gjitha trupave qiellore. Po ashtu edhe njerëzit Allahu azza wa jall me drejtsinë e tij i ka dallu sikur se muslimant edhe jo musliman. Prej muslimanve ka po pejgamber, e prej pejgamberve ka dallu ulul azmin, e prej ulul azmit ka dallu Ibrahimin dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e prej gjithë njerëzisë e ka dallu edhe e ka nxjerr në krye të vendit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu edhe me ditë, edhe net, edhe mujt, Allahu nuk i ka vëndu gjitha në një grad dhe një shkallë, por e, i ka dalu disa muj për mujve tjerë, edhe i ka dalu disa dit për ditve tjerë, dhe i ka dalu disa net për netve tjerë. Prej mujve që Allahu ka kriju 12 muj, Allahu e ka dalu mujnë Ramazan. E prej mujt Ramazan ka dalu 10 dit apo 10 net e fundit të Ramazanit, dhe prej 10 netve të Ramazanit e ka dalu natën e Kadrit që është në krye të vendit. Kurse prej ditve të vitit, dita më e mirë është dita e Arafatit. Do më thonë, prej ditve të vitit, dita më e mirë është dita e Arafatit. Kurse prej netëve të vitit, nata më e mirë dhe më me vlerë është nata e Kadrit. Ashtu sikur se thotë Allahu në Kur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allahu ka kriju shumë krijesa, mirë po prej krijesave kam bivlerësu atë që dënë Allahu. Kështu që dëshira Allahut ka qenë që nata e Kadrit të jetë nata më e dalluar, ku ne shpresojmë që në këtë natë,
shpresojmë që kjo nat nuk e prejmë, nuk jemi të bindur 100% se kjo nat është nata e katërt, por shpresojmë, ashtu sikur se na ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, në një ligjerat prej ligjeratëve të kaluara, unë përmenda diçka lidhe me natën e katërt, por ishte në kalimi. Kurse sot do të mundohem të përmendim disa, domethënë, detaje që janë përmend në Kur'an, janë përmend në hadithet e pejgamberit alayhiselam dhe i kanë sqaruar dietarët e umetit. Fillimisht nata e Kadrit. Çka do të thonë natë, Leile? Ashtu sikur se Allahu e ka emërtuar surën Kadr, do të thonë Suratul Kadr. Edhe e ka përmend se në surën e Kadrit është përmend nata e Kadrit. Çka do të thonë fillimisht natë në terminologjinë e shariatit? Ne e dimë se nata fillon, do më thonë, prej lindjes, prej mëngjesit, e derin përëndim djelit. Kjo është në aspektin gjuhësor. Kurse, te Allahu, edhe te melaqët, dita dhe nata ka një renditje tjetër. Dita te Allahu fillon prej mëngjesit, do më thonë, prej kohës së sabahut, e derin në kohën e ikindijës. Dhe mbramja fillon prej kohës së ikindijës deri në mëngjes në kohën e sabahut. Thot pejgamberi alayhiselam, thot Allahu ka melaçe të ditës dhe ka melaçe të natës. Melaçet e ditës bresin në mëngjes në kohën kur muslimant e falin namazin dhe këta qëndrojnë me muslimant, me njerëz deri në kohën e ikindijës. Dhe në kohën e ikindijës hipin lart te Allahu dhe Allahu i pyet, çka ishin duke bërë robët e mi? Melaçet thojnë kështu: i gjetëm duke e falë namazin dhe i lam duke e falë namazin kohën e ikindis. Dhe kur zbresin me laqët tjera, zbresin në kohën e ikindis. Dhe këta qëndrojnë deri në kohën e sabahit. Dhe në kohën e sabahit hipin lartë e kallahu. Dhe Allahu i pytë, kjo është hadith, kjo është fjallë e pejgamberit alayhiselam. Dhe Allahu i pytë, qka ishin duke e bërë robët e mi? Thojnë me laqët, thojnë kështu: i gjetëm duke e falë namazin dhe i lam duke e falë namazin. Prandaj, pejgamberi alayhiselam me një hadith thot: men salla bardaini dakhala al-jannah. Kush i fal dy kohët e namazit, jo vetë këto dy kohët e namazit, por i ka kushtuar rëndësi për me na tregu vlerën dhe rëndësinë e dy kohëve të namazit brenda pesë kohëve të namazit. Thot, kush e fal sabahun edhe e fal ikindijen, ka hyrë xhenet. Prandaj është e papëlqyer të vonohet koha e ikindijes nga koha e vet. Në momentin kur thret ezani i ikindijes, domethënë është mirë në kohën e vet me fal. Nga se thot pejgamberi alayhiselam, thot Allahu e largon bereqetin. Allahu e largon bereqetin nga personi i cili e shtyn kohën e ikindijes pa nevojë. Ju e dini se një luftë prej luftrave kur ishte pejgamberi alayhiselam, do më thonë, nuk pati mundësi me e falë kohën e ikindis në kohën e vetë. Allahu, pejgamberi tha, Allahu i vraft mushrikt e Mekës, ata ishin sebeb që na tashtim kohën e ikindis. Mirë, në fakt, këto melaqet, kur e qojnë evidencën të Allahu Azza wa Jall, melaqet e sabahut i tregojnë Allahu se këta persona ishin duke e falë sabahën. Por me laqet e mbramjes të njëtën kohë edhe ata e regjistrojnë. Do më thonë, një kohë e sabahut të Allahu tregohet dyher, edhe kohë e ikindijes të Allahu evidentohet dyher. Do më thonë, në kohën kur zbresin me laqet e ditës, atë kohë me laqet e shkrujnë, edhe kohën e ikindijes e shkrujnë. Kur zbresin kohën e ikindis me laqët njëtën kohë edhe ata e shkrujnë. Dhe më thonë, kohë e ikindis dyherë shkruat, edhe kohë e sabahu dyherë shkruat. Dhe më thonë, të Allahu shkruan sikur se ti i ke falë 7 kohët e namazit. Herë 10, 70. Herë 10, 70. E Allahu e ka përmenë se ibadeti më i mirë të Allahu është kur bëhet 70 herë. Dhe më thonë, në fakt, Allahu këtë kohët, këto 5 kohët e namazit i logaritë 7, herë 10, 70. Të Allahu do më thonë kështu logaritet. Mirë, e kuptuam çështjen e natës. Kur jemi te fjala kader, lejletul kader, çka do më thonë fjala kader? Fjala kader ka më shumë se një kuptim. Kuptimi i parë që e kanë thonë djetartë është pozit, është vlerë.
është peshë, diçka që ka vlerë, të njeri quhet kadër. Allahu Azza wa Jall Kur'anin e ka zbrit në natën e kadrit. Është libri më i madh, është libri më me pesh, është libri më me pozit, është libri më i madh. Kujt ja zbriti këtë libër? Ja zbriti njeriu më të madh, më me pesh, më me pozit, më të mirët. Në çfarë vendi ja zbriti? Ja zbriti në Mekë. Domethënë janë bashku tre sende. Kur'ani si libër më i madh, i zbrit njeriu më të madh në vendin më të madh. Domethënë nata e kadrit është nata më e madhe. Për arsye se është zbrit sendi më i madh, njeriu më të madh në vendin më të madh. Mirë po dikush thot kështu. Thot përderisa koha njeriu po e vlerësoj ka, çfarë do njeriu me qenë dhe me arrit atë kohë njeriu është i madh. Jo. Koha ka vlerë me punë të mdoja dhe vendi ka vlerë me punë të mdoja. Për shembull, dikush e arrin natën e kadrit, mirë po arrin në kafeç. A do me thonë se ai njeri ka vlerë? Ose dikush për shembull e arrin natën e kadrit, çdo njeri e kalon natën e kadrit. Kërret, pa përjashtim, gjithë njerëzit që janë gjallë dhe janë si përfaqën e tokës e kalojnë natën e kadrit. Do me thonë natën me vlerë, natën me pozitë, natën me peshë. Mirë po parashtrohet pyetja si e kalojnë dhe si e presin ata natën e kadrit. A do me thonë se nata e kadrit i ka plën mëshira e natës së kadrit edhe ata persona? Jo. Do me thonë koha nuk e ban njeriu me vlerë, por njeriu me punën e tij kohën e ban me vlerë. Ashtu sikur se kanë thonë toka me vlerë nuk e ban njeriu me vlerë. Për shembull, diku shkon çabe, shkon Mekë. Çabja e ban njeriu me vlerë, nuk e ban me vlerë, nëse edhe mushrikët e Mekës kanë qenë çabe kanë qenë. Mirë po kanë qenë pa vlerë ata, edhe pse kanë jetuar në vendin më të mirë, kanë jetuar me njeriu më të mirë. Mirë po ata kanë qenë pa vlerë. Pra është e njëjta edhe me natën e kadrit. Mos mendon dikush me thonë amton, unë Zoti ma mundsoj me imri këto 10 ditë e fundit, mirë po nuk kash më rëndësi amton, a baj punë të mirë apo nuk baj punë të mirë. Nata e kadrit kur bashkohet me kadrin tan që e ke furnizu me punë të mira, atëherë bashkohen dy fuqit e mdoja, edhe ti bash me kadr, edhe ti bash me pozit, edhe ti bash me vlerë, ashtu si kurse pejgamberi alislam i dolin shesh vlera e ti kur në natën e kadrit, kur i tha Gjibrili alislam, ikra bismi rabbike alladhi khalaq, lexo, mëso, studio në emër të Allahu subhanahu wa taala. Prandaj kjo është shumë e rëndësi. Nëse natën e kadrit e arrim dhe e takojmë me fjalë të mira, me ibadet, me punë të mira, me dua, me sadaka, ta dish ashtu sikur se kanë thonë dietarët, Allahu ka me ta mundsu të që ti me qenë me kadër, që ti me konë me peshë, ti me konë me vlerë, për arsye se janë bashku dy sendet me vlerë. Kjo është e para. E dyta, prej domethënieve dhe prej kuptimit të kadrit është ashtu sikur se kanë thonë dietarët, domethën e dik, ngushësi. Pse kështu? Pse ka këtë kuptim? Për arsye se në natën e kadrit zbresin melaçet e qiellit në tokë. Sa janë numri i melaçeve, ashtu sikur se e përmendëm në ligjëratën e kaluame, sikur se ka thonë pejgamberi alayhiselam, numri i melaçeve në tokë, numri i melaçeve në tokë është sa guralecët që janë sipërfaqen e tokës. Sa guralecët që janë sipërfaqen e tokës, në këtë natë është edhe numri i melaçeve. E në këtë natë zbret edhe Gjibrili alayhiselam, salamun hiya hatta matla'il fajr, e këta melaçe çndrojnë prej në kohën e ikindijës. Nëse është sot, të supozojmë edhe shpresojmë se sot është nata e kadrit, ta dimi se nëse është nata e kadrit, melaçet zbresin prej tash, nga se nata te Allahu llogaritet prej në kohën e ikindijës e deri në kohën e sabahut. Domethënë, nëse është tash nata e kadrit, melaçet zbresin prej tash, edhe qëndrojnë deri në kohën e sabahut, edhe atë shumë janë melaçet sa që janë guralecët në sipërfaqen e tokës. Po ashtu edhe prej kuptimit që ka nata e kadrit, do më thonë caktim edhe vendim. Ju e dini se, ashtu sikur se ka thonë pejgamberi alayhiselam, se 50.000 vjet para se ta krijon qiellin edhe tokën, Allahu i ka caktu krejt vendimet deri në ditën e kiamet, pa me qenë asë një krijesë në sipërfaqen. 50.000 vjet para se me kriju tokën edhe qiellin,
Edhe këto caktime, edhe këto vendime i ka vendun Lauhul Mahfuz, që quhet libri Lauhul Mahfuz, caktimet e krejt sendeve që do të ndodhen deri në ditën e kiametit. E mirë, qysh ka mundësi tash natën e kadrit apet me zbrit vendimet edhe caktimet? Djetarët e kanë komentu këtë në këtë mënyrë. Në natën e kadrit, Allahu i thirë melaqet që kanë detyra në tokë. Melaqen e furnizimit e thirë Allahu dhe ja jep detyrat brenda vitit deri në kadrin e vitit të arshëm. Do më thonë, melaqes i thotë, këtë furnizim kemi ia dhënë filanit, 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 edhe pse nuk është në dunjo, por në brenda vitit ai ka më dalë në dunjo, këtë furnizim kemi ia dhënë atina. Do më thonë, brenda vitit Allahu i cakton, u atregon me laçeve çështjen e furnizimit, e thirr me laçen e vdekjes, e thirr me laçen e vdekjes, edhe i thot, brenda vitit, prej natës së kadrit e deri në natën e kadrit të vitit të arshëm, filanit kemi ia marr shpirtin, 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 deri në natën e kadrit të vitit të arshëm. Edhe e njëjta është edhe me jetën që Allahu i cakton me laçet e tija, kujt kam ia dhënë jetën? Filanit, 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 filanit. Do më thonë, me laçet caktimin edhe vendimin e Allahut brenda vitit e di. Dhe ata nuk kanë mundësi me te kalu as një centimetr. Atë që Allahu ju thot dhe ju urnon, ata e kryjnë, do më thonë, me laqet brenda vitit. Mirë, pasi që kjo natë qenë ka shumë natë e madhe, qenë ka natë me vlerë, qenë ka natë ku Allahu i pranon duat, i pranon lutjet, ashtu si kur se ka thonë Allahu në Kur'an, nata e kadrit është më me vlerë sa 1000 muaj. Nata e kadrit është më me vlerë sa 1000 muaj. Si ka ardhë, do më thonë, pse Allahu ja ka dhënë këtë vlerë pejgamberit edhe umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët kanë përmend dy sebebe. Një sebeb, thot pejgamberi alaihi wasallam, thot se njëri prej umeteve pejgamberëve të kaluam ka luftuar në rrugën e Allahut 1000 vjet. Ka luftuar në rrugën e Allahut 1000 vjet. Kur e ndëgjojnë sahabët fillojnë me umërzit. Thot ja Rasulullah, po neve Allahu nuk na ka dhënë jetë më shumë se sa 6 brenda 60 edhe 70, ashtu sikur se ka thon pejgamberi sallam, vjet ymri, jeta e umetit tem është mes 60 edhe 70. Do të thotë Resulullah thotë, na nuk kemi mundësi me u luftu sikur se popull tjerë. E kjo ishte sebeb që Allahu e zbriti natën e kadrit. Kurse sebebi tjetër që e kanë përmend dietarët, një ditë pejgamberi alayhis salam ishte duke lexuar ajetin ku bëhet fjalë për Nuhin alayhis salam, që ka bëhet davet 950 vjet. E kur e lexoi pejgamberi alayhis salam dhe e pa punën e madhe të Nuhit alayhis salam, pejgamberi u përmallu dhe kërkoi një vlerë që i përngjason, do më thonë, vlerës së pejgamberëve të mëparshëm që kanë jetu, do më thonë, mbi 100 vjet, kanë jetu mbi 200 vjet, kanë jetu mbi 1000 vjet. E Allahu ja zbriti natën e kadrit që një vepër e mirë, që nëse e mrin natën e kadrit, llogaritë, do më thonë, sa me bo atë vepër 1000 muaj, 84 vjet. Për shembull, e ke dhënë një sadaka në natën e kadrit. E ke dhënë kushtimisht, me thonë, 10 denar. I ke dhon 100 denar. Çaj 100 denar që të llogaritet sikur se ti më dhon mbi 84 vjet, mbi 1000 muaj. Më dhon ka 100 denar. Ose për shembull ja ke thon dikujt një fjalë të mirë. Ajo fjalë e mirë llogaritet edhe sevape prej fjalës së mirë shkojnë në kontën tënde sikur se ti më thon çat fjalë të mirë mbi 1000 vjet. Ose për shembull i ke fal 2 recat namaz. E ke mri kohën natën e katërt. Çato 2 recat namaz herë 1000 vjet, edhe pse më shumë se 1000 vjet janë, herë 1000 muaj sa dalin. Po mirë, kush e ka këtë vlerë? Kush e ka këtë merit? Kush na i mundsoi këtë? Mëshira e Allahut edhe duaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E për atë domethën ashtu sikur se ka thon Aisha, thot në 10 ditë e fundit pejgamberi ka hinë itikaf. Ka hinë itikaf. Jo me bojt galen, e, qysh ka mi falë tash të ravitune, tash qysh ka mi falë namaznate,
ose për shemb kam ulot, ose kam mundjersit, ose pejgamberi alayhis salam 10 net e fundit ka hyrë në itikaf, as mshël në xhami. Edhe 10 net e fundit e ka kërku natën e katërt. Pse? Për arsye se vlera dhe pozita e natës së katërt është shumë e madhe. Prandaj Allahu në Kur'an ka thonë inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairu min alf shahr. Apo Mustafa te ka thujt një sure me natën e katërt. Thotë e na e kemi zbrit Kur'anin në natën e katërt. E shka din ti se shka është nata e katërt? Abe sa don me tregu Allahu dhe pejgamberi për natën e katërt, ja pse të smunosh me kuptue. E lejletul qadri khairu min alf shahr. E ta di se nata e katërt është më e dobishme, më e madhe, më me vlerë, më me peshë sa 1000 muaj. E tash a ka prej neve që e kërkojmë natën e kadrit ashtu sikur se e kërkojmë riskin ton, ashtu sikur se thot një dietar, thot vëllai, thot njerëzit musliman me e kërku natën e kadrit edhe me pas gale natën e kadrit ashtu sikur se e ka gale riskin se cili kishtë me mri natën e kadrit, ashtu sikur se kur qohështi në sabah për shumë edhe i ki gale, a ka me të hec puna, s'ka me të hec puna, me pas gale natën e kadrit, që ashtu sikur se i ki gale punën tane edhe obligimet e tuja, thot çdo njani kishte me mri natën e katërt. Kurse për fat keq na e kemi bë tradita, mëndon, edhe e presmi 27-ën me mish e me shpirt përgatitemi edhe tu mendu se veç nata e 27 është nata e katërt. Mirë, cilat janë shenjat e natës së katërt? Në hadithet e pejgamberit alayhiselam janë përmend disa shenja. Shenjat që ndodhin në natën e katërt dhe disa shenja janë që ndodhin pas natës katërt. Në ligjëratën e kaluar unë i përmenda vetëm dy që ndodhin brenda natës së katërt. Unë e thash në ligjëratën e kaluar, thash se ka thonë pejgamberi alayhiselam, kur e shifni hanën gjysmake, domethënë dijeni se kjo është një prej elementeve të natës së katërt. Kjo është e para. E dyta, thot pejgamberi alayhiselam, thot nëse natë ose ajo natë është e ndriçume, nuk e shifni hanën, por e shifni sa është e ndriçume, jo me dritat e vendbanimeve tonë ku jetojmë na. Del me një hapësirë për shkak ku nuk ka ndriçim. Edhe e shef se nata është e ndriçume, dije se kjo është një prej alameteve të natës së katërt. Tjetër. Kjo natë nuk është as e nxeft e nuk është as e ftoft. Është normale. Domethënë nuk ndin zhek, nuk ndin nxeft edhe nuk ndin ftoft. Tjetra, shihen yjet e fshehura në qiell. Domethënë shihen qartë yjet. Edhe kjo është një prej alameteve që kam përmend domethënë dietar. Në natën e kadrit ka mundësi me ra shi. Nëse bjen shi në një ditë, në një natë prej nedhve të Ramazanit, në 10-shin e fundit, kjo është një prej alameteve që kjo natë ka qenë nata e kadrit. Thot pejgamberi alayhiselam, një ditë u zhu edhe tha e kam pa në andër natën e kadrit. Dhe sikur unë mëngjes e fala sabahun, edhe domethën toka ishte bo, domethën ujë, baltë ishte bo, për arsye se shiu kishte ra mrena. Edhe thojnë domethën sahabët, në një natë prej nedhve të fundit të Ramazanit e pa pejgamberin alayhiselam që e kishte falë sabahun edhe lloçin e pa mballë edhe në hum. Edhe e ditëm edhe kuptum se kjo natë ishte nata e kadrit. Edhe të nesërmën një prej alameteve që kur të kalon treni, i kalon treni dikujna smullë me mri natën e kadrit, se ka qenë një angazhum me punët e dunjas, thot nëse e shef dielin të plot, nuk ka mjegla, pastër e shef dielin, për një qast, dije se natë e kalume, ka qenë nata e kadrit. Mirë, e ka ditë natën e kadrit pejgamberi alayhiselam, se tash po caktohet në takvim 1 vjet përpara. Po e di natën e kadrit dhe po shkruan aty që është nata e kadrit. Edhe po bëhen paralajmërime, po a e ka ditë pejgamberi alayhiselam natën e kadrit? Një ditë pejgamberi alayhiselam doli në mëngjes, edhe deshti mi lajmëru sahabët se kur është nata e kadrit.
dhe i pa dy persona duke o hangër mes vete, duke ngrit zonat mes vete, duke ngrit zonat mes vete, duke i tregu njëri tjetrit se kur është nata e Kadrit. Edhe kur shkoi pejgamberi alayhis salam mi tregu se kur është nata e Kadrit, ata e ngritën zonin mbi zonin e pejgamberit. Edhe thot pejgamberi alayhis salam, ata ishin sebeb që unë harova se kur është nata e Kadrit. Ashtu si kur se thot Allah në Kur'an, thot ja ju helledhine amenu, la tërfeu eswatekum fauqa sautin nebi. O ju që keni besuar, mos ingrit një zanat e juaj mbi zanin e pejgamberit a.s. E ata e ngritën zanin mbi zanin e pejgamberit a.s. dhe e haroi pejgamberi a.s. natën e Kadrit. Mirë, pejgamberi e haroi natën e Kadrit me urtësi nga Allahu apo pa urtësi? E haroi me urtësi. Ata ishin sebeb. Edhe sebebi atyre, ata ishin sebeb që krejt umeti pejgamberit a.s. nuk e din se kura është nata e Kadrit. Edhe kjo ka ndodhë me urtësi, nuk është pa urtësi, nuk është pa sebeb. Edhe sebebi, ashtu si kurse kanë thonë djetarët, është që me dalë në shesh i vërteti prej pa vërtetit, me dalë në shesh i sinqerti prej jo të sinqertit, me dalë në shesh puntori prej jo puntori, me dalë në shesh kvaliteti prej kvantitetit. Sikur Allahu ta kishte bërë ditur natën e Kadrit, por edhe i miri, edhe i keqi, edhe i dopti, edhe çdo njoni kishte pas mundësi me mri natën e Kadrit. Mirë po Allahu e ka lanë natën e Kadrit, domethënë msheft, për me pat atë që për një me e kërkon natën e Kadrit, prej ati që domethënë vetëm në 27-ën mundohet me gjetë natën e Kadrit, edhe i krym punë domethënë brenda vitit duke mendu se e ka taku natën e Kadrit. Këto ishin disa fjalë domethënë lidhje me natën e Kadrit, ku unë lutem Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na mëson domethën këto net e fundit domethën ta takojmë natën e Kadrit, ashtu sikurse ka thënë pejgamberi alayhisalam, kërkonë natën e Kadrit në ditën 21, në ditën 23, në ditën 25, në ditën 27 dhe në ditën 29. Domethën në teket e 10-të të fundit shpresojmë domethën që ta takojmë natën e Kadrit, ku unë lut Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na i pranon ibadetet tona, të na pranon lutjet tona, të na i forcon imanin ton dhe të jemi ata musliman domethën ndryshe prej Ramazanit, për arsye se net e Ramazanit dhe muaj Ramazanit është muaj ndryshimit, ku unë lut Allahun subhanahu wa taala që të jemi ndryshe, të kemi një raport ndryshe me Allahun subhanahu wa taala, të jemi më vetëdijshëm dhe të jemi më kvalitet dhe të kemi më shumë vullnet për punë të mira dhe të largohemi nga veprat e këqija dhe Allahu azza wa jalla të na mëson domethënë të kemi një përfundim të mirë i cili përfundim do të jetë dëshmi për ditën e kiametit ashtu sikur se thot pejgamberi alislam njeriu si jeton edhe si vdes ashtu do të ringjallet para Allahut subhanahu wa taala. Edhe një informat përfund domethënë mos ju marr kohë shumë pasi që sot është nota 27 do të vinë xhamat domethën edhe prej burrave dhe prej grave. Kjo pjesa këtu te gra domethën do të jetë e zënë domethën me burra, kurse pjesa poshtë e grave dhe edhe e burrave që janë tash do të jetë me gra. Ashtu domethën, ashtu. Edhe kjo dera te gra nalt. Te dera te nalt do të mbillet. Burra do të hinë prej këtu dhe do ta mbushmë edhe këtë pjesë. Kurse pjesa e poshtë me podrumi krejt do të jetë për gra. Pra kjo, diçka tjetër, a du të me lemë për e? Pra, kjo është, unë e lusë Allah në zëvëgjel që Allah të na mundëson edhe njëherë që kjo natë jetë nata e Kadrit. Allah është vlefë.